Drejtori i stacionit autobusve në Prishtinë Luan Hoti shprehet i gatshëm për të vazhduar punën, por shprehet kritik ndaj qeverisë pasi siç thot, nuk janë në dijeni se çfarë nënkupton leje e veçantë. Rallë shihen edhe qytetarë të cilët janë të pajisur me maska dhe dorza, edhe pse institucionet shëndetësore vazhdojnë të bëjnë thirrje që këta të fundit të jenë të pajisur me to, si pjesë e masave mbrojtëse kundër përhapjes së koronavirusit. Zëdhënësi i policisë së Kosovës Daud Hoxha tha se gjatë 24 orëve të fundit janë ndaluar 2 persona për mos respektim të masave për mbrojtje kundër COVID-19. Gjësa i përket situatës në teren, në kuadër të policisë Kosovës, ne kemi pranuar informacione se gjatë 24 orëve të fundit kemi të evidentuara vetëm 2 raste që ndërlidhen për mos veprim si pas dispozitave shëndetësore gjatë epidemisë. Pra kemi një rast në rajonin e Gjilanit dhe një rast në rajonin e Mitrovicës Veri. Pra mund t'ju them që gradualisht qytetarët janë vetësuar dhe kanë kuptuar që të gjitha këto masa të ndërmarra, qoftë nga autoritetet shëndetësore, por edhe nga autoritetet e policisë, kanë vetëm qëllim për ruajtjen e shëndetit të tyre. Nga nesër do të lejohet edhe dalja 2 herë në ditë nga 2 orë sipas numrit të parafundit personal të letërnjoftimit. Kove të fundit është vëre se lëvizjet janë të shumta në rrugët e kryeqytetit, qoftë në këmbë apo me automjete. Blerim Krasniqi, banor në Prishtinë, thotë se po respekton vendimet e qeverisë dhe daljet në orarin e parapar. Po mundohemi me gjefat e pak vështirë, se kjo dhe zgjati, mirë po përndërësisht, duhet për të luftuar kam ashtë të dejnë maksimum virusin, atëherë dhe të tërës të respektuar mos, ato dhe pse më mbëj që përja dhe së tashme dhe shka me fillu me odetësu pa për të vizja, kështë që sa tim nga vigilim të kujdeshëm dhe respektuar mos, në shpresoj që virusin dhe të ketë me hapsirë të përhapë, kështë që prejnë varë dhe të prejnë eshtë të jemi disiplinuar. Pavarësisht se thot se këto masa duhet respektuar, qytetari Ismail Jashanica shfaq droj se çështja e pandemisë është zmadhuar. Masa e vërtetë është që për të mirë të popullit. Po. Tash nëse nuk po them kurrë, është pak ndoqët kurrë e kanë rritë sa e çunë se mua ka pas gjithëherë ka pas më matë unë apo por nëse moru duhet vërtet o dhe që duhet me respektu, gjithë duhet me respektu, mosë të është për mirën tonë, për mirën e popullit. Ndonë se jo i pajisur me maska e dorza, qytetari Halil Gashi thot se për respekto në orarin e lëvizjes. Unë e respektoj, se e kam pidumaj dhe. Pidumaj e respektoj, vendimet e qeveri që i ka pruhe, edhe nuk kam problem kërë. Miru bo që i kanë shuhe, piton për njëse për pendome, për nuk gjinja dhe që ka ta pas, të nga i s'ka kërë gja. Dhe që i t'ku i mdo pidumaj dhe dhe një dhjit ka jenë 2-3. E pas pushimit të detyruar për 2 muaj shkaku i pandemis, disa nga bizneset kanë filluar t'i hapin dyert për klientët. Të dhënat e administratës tatimore të Kosovës tregojnë se mbi 1600 persona kanë deklaruar se kanë mbetur të papun gjatë pandemis, por ky numër dyshohet se është më i madh, pasi një pjesë e madhe tyre nuk janë deklaruar nga kompanitë. Janë edhe 10 ramira të tjerë që kanë punuar në tregun jo formal.